Guys, unë përmendoj të bëjmë një qik skincare bashk, t'ju tregoj se qa përdor unë aktualisht në këto momente. So, let's go! Vendosim një qik të kështu. Momentalisht kam nisur setin e Charlotte Sophie, që është pasuar me Javier. Si fillim e pastroj fytyrën me lotion de la mer, që na ndihmon për të balancuar pH-in e fytyrës dhe gjithashtu ndihmon për të përtharë aknet aktive që mund të kemi momentalisht. Të gjithë produktet e Charlotte Sophie janë të prodhuara në Gjermani dhe vinë me cualitetin më të lartë të mundshme të skincare. Vazhdojmë me Charlotte Sophie Sophisticated Cream, që është e pasuar me Javier. Kjo produkti është shumë e mirë për shtirjen e rrudhave. Tani shpesh më thonë njerëzit që ka qenë re sa je, nuk është se ke nevojë të kujdesesh për rrudhat, bla bla bla, por në fakt është pikërisht tani që duhet kujdesemi për fytyrën, mos të kemi rrudha. Kjo produkti është perfekte sepse me shumë pak mund të përdorësh në të gjithë fytyrën dhe një kuti ka që vogël na zgjat dhe shumë kohë. Dhe të gjithë vlera që mund t'i ketë Javieri kur i han, mund t'i gjeni dhe në këto produkte kaq të mirë për fytyrën, patjetër. Kemi dhe Ai de la Mer për rrudhat e syve. Kjo produkt është një antioksidant dhe gjithashtu ndihmon në shtyrjen e rrudhave poshtë syve. Pra, vetëm me pak produkt mund na bëj shumë punë në fytyrë dhe realisht zgjat një kohë shumë të gjatë. Unë personalisht një topet i tillë mund të më zgjasi disa muaj dhe bën goxha rezultat. Ja, dhe rezultati mund ta shikoni si shkëlqen fytyra. Për pos shkëlqimit në fytyrë, për mu vlera e produktit është patjetër parandalimi e rrudhave dhe rezultati që më jep kjo produkt.